Це, наверное, Зойна або Зонюш. Зачни ще. Мори мала ме шербет. Бет. Чи шпелем кет мухабет. Këtë rastisht ndodhe. U takum të hymja, po më thët Mirdito. Mirdito, shumë i bukur për dukesh. Faleminderit. Kisha pas dëshirë me fi një kafe me juve me orën banes të jo. Urnani? Kërejt i kam, edhe minatorin e kam, bile ndash me ditë 7 albumet e tyne, qëtë e? Që 7 albume, kur na i kena të incizu me vetë 6 albume. O e ke incizu të edhe 7, i mba las me dishe. Jene shumë i shkat. Ua? Gati hini, a? Haj. Ash gati, a hini? Jo, nuk e di a ka hini. Hej, producent, ku e le atë nasërin be? Qka u gati? Për është dorë shta mi ka lëzu që i ka dole dhe albumi i tim. Për të furë, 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 për të fur